Prej kohësh zbuluar në mediat rrose, modeli afron Adika është në një lidhje të re, por tashmë vjen edhe fotoja e parë nga modelja, me James direkt nga pushimet që po kalojnë aktualisht në Turqi. Mirë po, këti publikimi nuk i ka munguar as reagimi ish partnerit të saj, këngëtarit Plero, teksa ka shkruar. E shijova mendjen e saj dhe kuptova se kisha vdekur nga uria gjatë gjithë jetës si mam. Kujtojmë se edhe Blero ka pranuar se është në një romans të re, po pas puluar identitetin e vajzës.